Rikthemi transmetim të drejtë për drejtë, miqtë dashur, për të folur pikërisht për skandalin e spitalit në Maqedoninë e Veriut të Zhan Mitrev. Do të kemi ekskluzive një nga autorët bashkëautorë në fakt të këtij dokumentari Tronditës gazetaresk. Gjithashtu do të kemi edhe një kolegun tonë nga Maqedonia e Veriut, do të jetë Fitim Kryeziu, por mbi gjitha le të mirëpresim me kënaqësinë më të madhe Denica Chadikovskën, siç u thash, bashkëautore e Gjakut të pistë dokumentarit që ka tronditur Maqedoninë e Veriut. Mirëmëngjes të dyve. Good morning. Good morning. Good morning. Let me start with Denica. Apart from the compliments, how did you came in contact with, let's say, with accusations about back practicing? Le ta fillojmë me Denica dhe mbi të gjitha si ranë kontakt me akuzat dhe denoncimet për praktika të gabuara. We have been doing this for a long time, so we are kind of used to it. But I think that this story, this really got to the citizens, and it became a very popular story, which in a way it gained trust again in independent media, because this is not just a story about an experimental treatment. This is a story about the shocking failure of authorities to protect the life and health of citizens from pandemic profiteers. Let me just translate here, Denise, if you might. Yes. Kjo ngjarje, sigurisht gazetarët kanë vite që bëjnë këtë punë, por ky dokumentar, kjo histori e para ka filluar të rikthejë besimin e qytetarëve tek media e pavarur, por mbi të gjitha nuk është thjesht një dokumentar në lidhje me eksperimentet e bëra ndaj qytetarëve në spitalin privat Zhan Mitrev, por mbi të gjitha për dështimin e autoriteteve për të penguar përfituesit, mos përfitonin nga një nga rastet më të rënda të historisë së mjekësisë, siç ishte pandemia dhe sa shumë ka reflektim me Shqipërinë, ku kemi një dështim të tillë. Falni për komentin, miq të dashur, kam dorë të lutem lejo, por mbi të gjitha ne kemi akoma më të shumtuar faktin që po I promovojmë ato eksperimente dhe praktikat që ja. Denise, yes, continue please. Yes, it's very important to say about this story, the bad blood story, that this investigation it's based on citizens' reports. It's based on 24 citizens' reports, not only from Macedonia, but 4 of these reports are coming from Kosovo. So the families of the victims actually reported to us after being rejected by a couple of media outlets. That's how we got to the story. Zanafilla e historisë janë 24 familje të 24 viktimave të praktikave të çuditshme në thonjza, praktikave të gabuara dhe eksperimentale në këtë spital. 20 janë nga Maqedonia e Veriut, 4 prej tyre janë nga Kosova. Ata pasi u refuzuan nga disa media kryesore të vendit, më pas mbërritën me denoncimet e tyre tek media për cilën punon edhe kolegja jonë Denica Chadikovska. Denica, according to your investigation, Dirty Blood was an investigative documentary about 1 hour. What was happening inside the closed doors in this clinic? Sipas investigimit tuaj që ka zgjatur një orë, domethënë një dokumentar 1 orë, që quhet Gjaku I pisët, çfarë ndodhte brenda dyerve të mbyllura të kësaj klinike? So the main findings from the research is that the most prestigious Macedonian private hospital, which is mostly state-funded, was illegally performing unsafe and uncleared COVID treatment, which possibly led to the death of at least 100 of citizens, and not just from Macedonia, but also from Kosovo, from Albania, and from Slovenia. And the purpose of this experimental treatment, it was not just to test whether hemofiltration as a method works against COVID, but it was to test whether a specific set produced by the American pharmaceutical company Baxter, that also produced the Moderna vaccine. Okay, let me translate because it's very important what you are saying. Më lejoni të përkthes sepse është e rëndësishme ajo që po thoni. Atëherë bëhet fjalë për një situatë të tillë brenda hapësirave të kësaj klinike, që është një nga klinikat më të mëdha të Maqedonisë, e cila mbështetet financiarisht edhe nga shteti, janë bërë, le të themi, disa eksperimente në një metodë krejtësisht të re që vinte nga e njëjta kompani farmaceutike që ka prodhuar edhe vaksinën Moderna. Dhe pasojat e saj kanë qenë të rënda për qytetarët, një pjesë të cilëve kanë qenë nga Kosova dhe nga Maqedonia e Veriut. Ishin edhe pjesë atyre që kërkuan hapjen e këtij hetimi. Ja.
And the next thing is that the patients, they never knew that they were part of an experimental treatment and a clinical. They never knew that they were part of a clinical study. They were not informed of the risks from this dangerous and very invasive procedure, nor did they consent to participate in an unclear treatment, which is also a very expensive treatment that they paid for. And this treatment was falsely sold and advertised as effective and unique among desperate citizens from all of these countries that I just mentioned. Atëherë gjëja më e rëndësishme është që këta pacientë të cilët e kanë marrë këtë trajtim i cili duhet thënë që ishte edhe jashtëzakonisht i shtrenjtë, nuk e kanë ditur. Pra, ky mjekim, ky trajtim është bërë pa dijenin e tyre. Ata nuk e kanë ditur që po trajtoheshin me një diçka të tillë, kështu që kjo gjë sigurisht e shton edhe dozën e skandalit edhe të rëndësisë situatës. Madje sipas atyre që po thoshte edhe Denica, ata jo vetëm ju është shitur sikur po bënin një trajtim absolutisht të sigurt dhe të garantuar, por mbi gjitha kanë paguar shifra të jashtëzakonshme për atë trajtim. 3.000 deri në 5.000 euro. Sigurisht për ata janë absolutisht të tmerrshme. Denis, if you allow us to continue with our colleague from also North Macedonia, Fitim, mirëmëngjes edhe një herë për ty. Lutem, a mund të na japësh një panoramë të qartë se çfarë ka ndodhur në publikun e Maqedonisë Veriut pas shfaqjes së këtij dokumentari? Po realisht ashtu siç e potencuat edhe ju edhe kolegja ime do thotë Chadikovska, realisht ky hulumtim gazetaresk realisht ka ngrit në këmbë pothuajse të gjithë institucionet, mirë po edhe opinionin e gjerë këtu në vend, për shkak se janë me qindra ose ndoshta mos ta egzagjerojmë, ndoshta edhe me mija raste të ndryshme qytetarë të cilët kanë kërkuar trajtim mjekësor pikërisht në këto klinika dhe shumica e tyre sigurisht vijnë nga Shqipëria dhe nga Kosova. Mirë po edhe nga Maqedonia. Sigurisht kjo vije për shkak faktit se shëndeti publik ose institucionet e shëndetit publik nuk ofrojnë trajtime të tilla dhe sigurisht një dozë shpëtimi ose një dozë shpresë qytetarët kanë pas, sidomos në kohën e krizës kur janë ballafaquar e gjithë bota, do thot me pandemien e COVID-19, kanë kërkuar pikërisht në këto spitale, të cilat realisht tek ne është ngrit një buje madhe se janë spitalet me renome dhe të cilat po trajtojnë në mënyrë adekuate, do thot pacientët pa ditë, do thot metodat se realisht me çka po trajtohen. Tani pas këtij hulumtimet realisht u dëshmua se pacientët të cilët janë trajtuar në këtë klinike janë ballafaquar, do thotë me një terapi e cila, siç e potencoi zonja Chadikovska me hemofiltrimin, një terapi e cila realisht deri në ato momente nuk ka qenë e treguar ose e dëshmuar me fakte se realisht ndihmon pacientët për COVID-19. Dhe pas këtij rasti ose pas publikimit të këtij dokumentari, realisht tani më të gjithë institucionet janë ngrit në këmbë, siç e potencova Inspektorati Sanitar dhe Shëndetësor, Mallmedi, Oda e Mjekëve, Ministria e Shëndetësisë dhe Prokuroria Themelore Publike këtu në Shkup, të cilët tani më kanë marrë rastin dhe po trajtojnë se realisht nuk janë vetëm këto 24 raste të cilat i potencoi zonja Chadikovska, tani pas publikimit numri gjatë kontaktit të cilën e kam me kolegët nga IRL tregojnë se numri i denoncimeve ka arrit në qindra ndoshta. Okay, let's continue with the questions to Ms. Kadirovska. I would have a question for you. Was Moderna company involved in your investigation? A ishte kompania Moderna e cila duket se është në qendër të kësaj situate shëndetësore, të rëndë shëndetësore, a u përfshi në hetimin investigativ të IRL-s? Yes, we included them in the investigation, but we were not able to prove whether they funded the experiment or not, the clinical study, I'm sorry. So the findings for now that we have is that their set series was the one that was being tested. That's all we know for now. But we will let the prosecution do the rest of the investigation. Sigurisht gazetarët për momentin nuk kanë ndonjë përgjigje të qartë në lidhje me përfshirjen e Modernës në këtë eksperiment, por sigurisht në dorë të prokurorit të përgjithshëm çështja mund të avancojë më tej. Denisa, I have another question actually. We saw that the public hospitals created a chain of collaboration between the Balkans. The same thing happened with private hospitals.
they also had a network of collaboration between Albania, North Macedonia, Kosovo, and ending in Turkey for some experimental treatments. Does your investigation lead to a broader range of doctors and hospitals involved in these practices or hints about those kind of practices? Sigurisht gjatë pandemisë kemi pasur një rrjet bashkëpunimi si mes spitaleve publike, por ashtu edhe atyre private. Shumë nga bashkëdhetarët tanë kanë përfunduar me chartera mira eurosh në Turqi, edhe pse prej tyre disa kanë paguar vetëm rrugën dhe jetën e tyre. A ka pasur gjurmë në këtë investigim pikërisht për këtë lloj praktike të përdorur dhe në spitale të tjera, veçanërisht në Shqipëri? For now, we don't have those findings, but the interesting thing is that after the publication, we have been receiving a lot of new reports from citizens regarding this and other private and state hospitals. And we are also receiving a lot of reports from Albania, thanks to our partner and fellow reporter Lindita Qela from the Organized Crime and Corruption Reporting Project. So the next step would definitely be to further explore this story and investigate the health system on the Balkans to prove that the effects of corruption as a life-threatening disease, they can really be deadly. Because at the end of the story, at the end of the day, this is just a story about a corrupted system which is typical or identical with almost all the Balkan countries. Absolutely. And it just kept Let me just translate this first part because it's quite important actually. Denica Chadikovska sapo na tha që në dokumentarin Gjaku i pisët nuk ka denoncime të tjera për spitalet të tjera me të njëjtën praktik, por me njëherë pas publikimit të dokumentarit kanë shpërthyer denoncimet dhe mbi gjitha dhe nga Shqipëria, edhe nëpërmjet kolegës Lindita Qela, e cila ka marrë dëshmi të tilla dhe në fakt ky dokumentar flet për korruptimin e sistemit shëndetësor dhe se si ky korrupsion ka marrë me mira jetë njerëzish përveç parave, mirë po fatkeqësisht sistemi korruptuar shëndetësor është absolutisht i njëjtë dhe identik në të gjithë Ballkanin. Please, Denis. I just wanted to add that this story, it got so much attention and it's so disturbing because it actually shows that with this health system that we have on the Balkans, practically no one is safe. I mean, this is not just a story about Jean Mitrov, the clinic Jean Mitrov. This is just an example of how this system works. This is a system that was not designed to protect its own citizens. And it really made us question how much do our lives cost? And given this lack of control from authorities, what kind of other experimental methods are being used on the Balkans without the patients knowing? Kjo është një histori në fakt që nuk flet thjesht për një spital, për Jean Mitrevin, por flet për sistemin shëndetësor që është absolutisht identik në të gjithë Ballkanin dhe tregon se sa vlen jeta e qytetarëve, sepse kemi të bëjmë një sistem që është konceptuar dhe dizenjuar si tillë për të mos e mbrojtur qytetarin dhe nuk e dim mbi të gjitha se në cilat fushë të tjera janë bërë eksperimente me jetët e qytetarëve të Ballkanit perëndimor. It's really tremendous. Është vërtet e tmerrshme kjo situatë, sigurisht investigimi juaj. Ms. Kaderovska, is this only the tip of the iceberg, and what else can be, what other investigative work would you do just to discover other wrongdoings in the medical sphere during a pandemic? Është kjo vetëm maja e icebergut e kësaj situate, le të themi të keq mjekimeve për gjatë periudhës së pandemisë? Definitely, this is just the tip of an iceberg, and in order to further investigate, the first thing that we need to do is we will connect with our colleagues, reporters from other Balkan countries, because obviously this is a much bigger story than just the private health system in Macedonia. I mean, also it would be very important next to investigate other private clinics and the public health system and other health systems in all the Balkan countries. Nuk është sigurisht një histori e veçuar, por është vetëm maja e icebergut e një sistemi të kujdesit shëndetësor i cili nuk funksionon dhe nuk bëhet fjalë vetëm për Maqedoninë Veriut, bëhet fjalë për të gjithë Ballkanin. Kolega jon sigurisht do të bashkëpunojë edhe me kolegë të tjerë në gjithë Ballkanin për të hetuar më tek të situatë të rëndë që mund të kenë ndodhur gjatë Covidit, mund të vazhdojnë të ndodhin edhe sot. Për ta mbyllur me kolegun ton Fitim Kryeziu, ndërkohë më trego pak përveç masave që po merr prokuroria e përgjithshme ose themelore atje me nisjen e një investigimi dhe një qëndrimi të çuditshëm të spitalit në fakt. Çfarë po ndodh realisht
mes qytetarëve tani më, a ka një shkëputje, a ka pretendime për një ndryshim të sistemit shëndetësor, si po reagojnë ata në kuptimin praktik të fjalës? Po sigurisht se të gjithë janë të shqetësuar pas zbardhjes së këtij rasti dhe realisht tani më të gjitha mund të them shigjetat janë të drejtuara në drejtim të Ministrisë së Shëndetësisë, i cili realisht edhe pse tani më 6 muaj ka ministri i ri i cili ka marrë kompetenca, do thotë është emëruar në postin e ministrit të Shëndetësisë dhe ndoshta nuk qëndron fakti gjithë tek ai, mirë po faji duhet të drejtohet tek të gjithë institucionet të cilat realisht kanë favorizuar spitalet të tilla private, të cilat kanë marrë shumë suma të mëdha parash tek qytetarët për një trajtim ose për një vend eventual për trajtim nga COVID-19. Vlen të theksohet edhe fakti se gjatë publikimit të këtij hulumtimi do thot suma minimale e cila është kërkuar për një pacient vetëm për të ushtrit në spital ka qenë dikun 12.000 euro. Mirë po ka pas shumat të cilat kanë shkuar edhe ndoshta edhe deri në 20.000 euro, e cila ka qenë sigurisht shumë tronditese dhe në ato momente kur gjithë populli dhe gjithë shtetet për këtu në Evropë janë ballafaqur me COVID-19, sigurisht qytetarët ndoshta edhe nuk kanë kursyer mjete financiare për të gjetë ndoshta një pikë shprese për të jetuar ose për ta tejkaluar atë sfidë me të cilën po ballafaqohen. Dhe sigurisht tani vija ajo ndjenja njerëzore e vetë spitaleve, sepse në këto momente kur është dash do të solidarizimi më i madh, ato kanë gjetë momentin e përfitimit financiar në korrist të qytetarëve të dëmtuar. Mirë po, atë të cilin e potencova pak më parë dhe ju e konfirmuat se ndoshta faji është tek gjithë vendet e rajonit për shkak se tek ne shëndetësia publike do thotë nuk ofron të njëjta tretmane ose luks të cilin e ofrojnë klinikat private, edhe pse mund të theksoj edhe nga përvoja ime personale për shkak se unë trajtimin e kam marrë gjatë kohës me COVID-19 e kanë marrë në klinikën publike dhe jam trajtuar jashtëzakonisht shumë mirë, jo vetëm unë, mirë po edhe gjithë të cilët kanë denoncuar pastaj për klinikën publike se realisht janë mirë pritë dhe nuk ka kushtuar fare, do thotë kostoja të cilën e kanë paguar në për klinika private qytetarë të tjerë. Tani më vlen të theksohet edhe fakti se pse pikrisht shteti ynë, do thotë Maqedonia e Veriut në këtë rast konkret për klinikën Zhan Mitrev kanë ndarë me miliona euro të cilat ka janë ndarë si subvencion për këtë klinikë. Më pastaj është dhënë lokacionet më të ndryshme në qendër të Shkupit, do thot një pjesë të Karposhit ku është ndërtuar, më pastaj është nda aparaturë e kështu me radhë, do thot gjithë këto beneficionet i ka marrë kjo klinikë nga shteti dhe nga ana tjetër si rezultat i kësaj gjatë kohës kur shteti vërtet ka pas shumë nevojë edhe për klinikat private që të sigurojnë një shtret më tepër për pacientët për shkak se fluksi ka qenë i qytetarëve shumë i madh, të cilët kanë kërkuar trajtim mjekësor. Ai në momentet kyçe do thotë ka gjetë mënyrën e përfitimit dhe refuzimit nga ana e institucioneve shtetërore. Vlen të theksohet se tani veçmo inspektorati dhe Ministria e Shëndetësisë ashtu siç potencuan në preskonferencat ditë më parë kanë treguar se janë kryer 52 inspektime nëpër spitalet private dhe realisht vetëm tek Zhan Mitrev janë kryer 3 inspektime të rregullta dhe 9 të jashtëzakonshme. Mirë po, a janë këto dëshmi e mjaftueshme se realisht institucionet janë duke bërë punën? Sigurisht se jo. Se vlen të theksohet edhe fakti se gjatë publikimit të videos dhe dokumentarit të hulumtues tregohen se të gjithë pacientët të cilët janë trajtuar dhe tek spitali Zhan Mitrev pothuajse tek 90% e rasteve është zbatuar praktika e hemofiltrimit të gjakut, i cili është do thotë për qytetarët më mirë ta theksojmë është pastrimi i gjakut nëpër ato makinat të cilat i posedojnë ato dhe e cila praktikë realizohet në disa spitale edhe të vendit edhe jashtë, mirë po ajo praktikë duhet zbatohet do thotë tek pacientët të cilët janë me gjendje të rëndë. Dhe vlen të theksohet se gjatë këtij hemofiltrimit pacientët kanë qenë të infektuar me bakteri dhe viruse të ndryshme. 2 prej tyre ndoshta janë edhe vdekjepruese. Do thotë
ne vim tash në pikën kritike, do të thotë se këto pacientë, të cilët kanë paguar shumë të mëdha parash, realisht si ka ardhur deri tek infektimi, inspektorati këtë punë duhet ta kryejnë dhe këtë është dash ndoshta ta bën edhe gjatë kohës së pandemisë dhe jo të presim që një hulumtim gazetaresk dhe të ngrit institucionet pastaj në këmbë. Për shkak se po përfundojnë mira jetë të njerëzve dhe shumë të mëdha parash ku edhe këtë po e potencoj që vetëm gjatë kohës gjatë vitit 2020 pikërisht e njëjta klinikë thuhet se do thot përfitimet për trajtim të pacientëve ka arrit diku të ketë rreth 17 deri në 20 milion euro ka fituar kjo klinikë vetëm gjatë vitit 2020 mbas të hulumtimit të cilën dhe potencojnë dhe të dhënat jo zyrtare. Sigurisht se kjo shumë ndoshta mund të kalon edhe më tepër, mirë po vlen të theksohet se pikërisht për shkak se nuk kemi ne një shëndetësi publike adekuate, sikur në Kosovë, ashtu edhe në Shqipëri, të gjithë këto pacientë dhe qytetarë kanë kërkuar shpresë tek klinika Zhan Mitrev, mirë po ka dhe klinika të tjera Sistina e kështu me radhë, të cilat Remedika, të cilët kanë ofruar trajtime të tilla, mirë po fatmirësisht ndoshta është prek vetëm një klinikë, mirë po nuk do të thotë që edhe klinikat e tjera nuk ka të prekur, mirë po nuk. Megjithatë, do doja ta shqiplim edhe nga një aspekt tjetër. Në fakt më pëlqejnë kolegët e Maqedonisë Veriut dhe të Kosovës që tronditen me shifra 1 milion, 2 milion, 10, 20 milion euro. Ne në Shqipëri jemi, nëse nuk fillon me 100 milion euro, nuk na bën përshtypje, por mbi të gjitha me qasjen e shtetit ndaj këtyre institucioneve. Denica, I would like to talk about the position that the state and Ministry of Health took during the pandemic and their responsibility towards citizens. We saw that the system, especially the public one, and I mean the state, was designed to take the people's money and give it to private organizations, health organizations. In Albania, we could not even perform the laboratory part. We cannot even the testing part, we gave it to the private. Does that happen all around the Balkans? And what was the state's position during the pandemic? Did they favor the private clinics towards the service, the public service to the citizens? Ajo që do të flisim me Denicën në këtë moment është pikërisht qasja dhe pozicioni që shteti ka mbajtur në vendin tonë, u dha gjithçka me koncesion që nga laboratori, testimi i qytetarëve deri tek trajtimi në spitale private, të cilat aso kohë u diskutua që fituan mesatarisht 200 milion euro të paktën për vitin e parë të pandemisë. Denis? Macedonia was one of the few countries in the world to let private hospitals treat COVID patients. So definitely the authorities didn't do their best to protect not just the health of the citizens, but also their money. Because as you know, people were getting in really big debts to go to these hospitals, not just the clinic of Zhan Mitrev, but also the other private hospitals. We're talking about really large sums of money here. We're talking about some patients even living from 60 to 80,000 euros for staying at the hospital. Maqedonia e Veriut, thot Denica Chadikovska, është një nga vendet e pakta në botë që i ka lënë qytetarët e saj të kurohen për Covidin në spitale private. E kanë bërë dhe vendet tjera në fakt si Shqipëria, ndërsa vendet e zhvilluara i kanë detyruar spitalet private të funksionojnë si spitale publike. Në fakt, ndërkohë shumë nga këta qytetarë, thotë Denica, jo vetëm në klinikën Zhan Mitrev që është në qendër të dokumentarit, kanë paguar edhe deri në 80.000 euro për të kuruar nga Covidi. Sigurisht një smundje që koha tregoi mund të kurohej edhe me pak qindarka me vitamina dhe paracetamol. Yes? So letting private hospitals cure COVID patients and at the same time having this lack of control has really endangered the citizens. And as we can see, it was not just citizens from Macedonia, because citizens from other Balkan countries, they were coming to Macedonia to get treated at these private hospitals because Macedonia allowed the private hospitals to treat patients. So now we have patients from Kosovo, Albania and Slovenia who also had the same fate as the Macedonian patients. So
it basically, they didn't just fail to protect us, but they also failed to protect citizens that are coming to this country to get treatment. Ndërkohë skandali është gjithashtu se nëpërmjet lënies në dorë të privatit kurimit, përveç humbjes së parave dhe tjetëve të qytetarëve të Maqedonisë, duket se ka ndikuar edhe tek qytetarë të tjerë, cilët kanë mbërritur në Shkup për të kuruar nga Kosova, nga Shqipëria, deri edhe nga Slovenia. Also, I would like to comment the reaction that the institutions had after the publication of the documentary. You know, right the next day, the Minister of Health, Bekim Salih, hurried to make an institutional supervision of the hospital, and the prosecution announced that they are opening an investigation right the next morning after the publication. But the reality is that they both knew for months that this was happening, and at least a couple of months, and they did absolutely nothing. And we know this for sure because two citizens, one from Macedonia and one from Kosovo, they filed criminal charges to the prosecution office against the hospital, against the clinic Jean Mitrev. And these charges, they were never reviewed. And the first one is dating from 8 months ago. Also, the Minister Salih already knew the key findings of the story because we contacted him 3 months ago to do an interview where we had to state the key findings from our story in order to get this interview, but he refused. Do duhet komentuar në fund, thotë kolegja jonë Denica Chadikovska nga IRL, sigurisht laboratori I gazetarisë investigative, është pikërisht sjellja e instancave shtetërore, zyrës së prokurorisë dhe Ministrisë së Shëndetësisë, pasi ata kanë ditur për të paktën 8 muajsh në një nga rastet për atë që po ndodhte në klinikën private Jean Mitrev, dhe ndërkohë veprimet kanë filluar të marrin vetëm të nesërmen e publikimit të dokumentarit dhe tronditit së opinionit publik. Ministria e Shëndetësisë për të paktën 3 muajsh ishte e informuar edhe për vetë zbulimet e këtij dokumentari, ndërsa sa I takon prokurorisë ka pasur të paktën 2 denoncime, një nga një qytetar I Maqedonisë dhe një tjetër nga një qytetar I Kosovës, të cilët kanë bërë padi penale në fakt për praktikat kriminale të ndjekura në klinikën private të Shkupit Jean Mitrev. Okay, Ms. Chadikovska, how was the, let's say, reaction of the owner of this clinic, of this hospital, Jean Mitrev, and how long did this medical malpractice lasted, according to your investigation? Pra, si ka qenë reagimi zyrtar I pronarit ose I mjekut të vënë në akuzë nga ky dokumentar dhe sa ka zgjatur ky trajtim I gabuar I pacientëve? Our investigation is focused on the COVID period, of the pandemic period, so we know just for that period to be certain, but we will definitely have to keep on investigating to find out what has been going on in the past couple of years. And the reaction, I mean, it was pretty expected. There was I don't know how to say, official reaction from the hospital, but it didn't say much, just that they will be taking legal measures. And there was another statement yesterday that they're being investigated at the moment and that they're bringing all the necessary documents to the authorities. So we will have to see what happens next. Atëherë, reagimi zyrtar nuk ka ndonjë gjë të madhe për të thënë. Ata përfaqësuesit e klinikës së ligjor klinikës sigurisht do të çojnë materialet e tyre, dokumentet e tyre në prokurori, ndërsa sa I takon hapësirës kohore përgjatë së cilës është kryer ky investigim, bëhet fjalë vetëm për periudhën e Covidit, por sigurisht më pas investigimi është rrihet edhe në periudha të tjera para Covidit për të parë sigurisht nëse ka pasur apo jo praktikë të gabuar ndaj pacientëve. Një të dashur ishte kjo hapësira kushtuar pikërisht gjakut të piset, një gjak I piset që nuk ka rrjedhur vetëm në klinikën private të Shkupit, por duhet të ketë përmbytur Ballkanin me gjak, vdekje dhe mbi të gjitha edhe me vjedhje të qytetarëve të xhepave të tyre. Shpresojmë që kjo praktik e gabuar minimalisht, por edhe vrastare në rastet më ekstreme, të shtrihet, investigimi të shtrihet edhe në Shqipëri, aty ku besoj ma icebergut ende nuk është bërë publike nga media dhe gazetarët. Denica, our compliments and thank you. Thank you very much for taking part in our show. Sorry, Fitim Kryeziu. Yes, Denis? That this investigation lasted a long time, and it was all thanks to the citizens. So we would really like to motivate the citizens of Albania to report to us. They can find us on our Facebook or Instagram or Twitter or our mail. If they have similar reports and cases, they can contact us to help us in future investigations.
Do të thoshte në fund Denica është ky investigim ka ndodhur dhe është realizuar vetëm fal denoncimeve të qytetarëve, ndaj i fton edhe qytetarët e Republikës së Shqipërisë që t'i kontaktojnë Investigative Reporting Lab në gjitha hapësirat e mundshme, besoj janë lehtësisht të gjendshme edhe nëpërmjet faqeve të rrjeteve sociale, kështu që nëse keni një denoncim apo një histori të ngjashme të ndodhur veçanërisht në klinikat e Maqedonisë së Veriut, jeni të lutur të kontaktoni me IRL Investigative Reporting Lab. Sigurisht mos harroni edhe mediat shqiptare, të cilat janë të hapura për çdo lloj denoncime. Faleminderit. Por jo ato që kanë shkuar nëpër spitalet e Covidit dhe kanë dalë aty me dokumentar propagandistik duke na treguar se si kanë luftuar dhëm për dhëm me virusin vdekjeprurës. Faleminderit të nderuar kolegë, urojmë ditë dhe punë të mbarë të dyve.